Surja En-Nur, Medinase, 64 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Kjo është një sure të cilën ne e kemi zbritur dhe urdhëruar, duke shpallur në të argumente të qarta që ju t'ua vini veshin. Laviren dhe lavirin, ta rrihni çdo njerin prej tyre me nga 100 goditje. Të mos ju pengoj kurfar mëshire për të kryer detyrën e fesë së Allahut, nëse besoni Allahun dhe ditën e fundit. Le ta shikojnë dënimin e tyre një grup besimtarësh. Laviri mund të martohet vetëm me laviren apo idhujtaren, kurse laviren mund ta marrë vetëm laviri apo idhujtari. Këto janë të ndaluara për besimtarët. Ata që i akuzojnë gratë e ndershme për imoralitet e pastaj nuk sjellin 4 dëshmitar, t'i rrihni me 80 goditje dhe të mos u apranoni më kurrë dëshmin. Këta janë njerëz nga trestar. Përjashtim bëjnë ata që pas kësaj pendohen dhe përmirësohen. Allahu është vërtet falës dhe mëshirëplot. Nëse një burr e akuzon gruan e tij pa pasur dëshmitar të tjerë përveç vetes, ai duhet të betohet në Allahun 4 herë se thot të vërtetën, dhe herën e 5 të kërkoj mallkimin e Allahut ndaj vetes nëse ka gënjyer. Ndërsa gruaja do të kursehet nga dënimi nëse betohet për Allahun 4 herë se i shoqi është gënjeshtar, dhe herën e 5 të kërkoj zemërimin e Allahut ndaj vetes nëse i shoqi ka thënë të vërtetën. Sigur të mos ishin mirësia dhe mëshira e Allahut ndaj jush, si dhe fakti se ai është pranuesi pendimit e i urtë, dënimi i tij do të shpejtonte. Me të vërtet, ata që shpifën janë një skot prej jush. Mos e quani atë si të keqe për ju, përkundrazi, kjo është mirë për ju. Çdo njeri prej tyre do të dënohet për atë që ka bërë, kurse atë që ka shpifur më shumë e pret një dënim i madh. Kur e dëgjuat këtë përgojim, përse besimtarët dhe besimtaret nuk menduan mirë për njëri tjetrin dhe të thoshin: kjo është shpifje e qartë. Pse nuk sollën për këtë 4 dëshmitar? Me që nuk sollën dëshmitar, ata janë gënjeshtar para Allahut. Sikur të mos ishte mirësia e Allahut ndaj jush dhe mëshira e tij në këtë botë dhe në tjetrën, me siguri do t'ju godiste dënimi i madh për atë që bët. Ju përcillnit me gjuhët tuaja dhe flisnit me gojët tuaja diçka për të cilën nuk kishit dijeni. Ju këtë e merrnit për gjë të lehtë, por para Allahut kjo ishte një shkelje e madhe. Përse kur e dëgjuat për gojimin nuk thatë: nuk ka hije për ne të flasim për këtë? Ti qofsh lavdëruar o Zot, kjo është shpifje e madhe. Allahu ju paralajmëron që të mos përsëritni kurrë më diçka të ngjashme nëse jeni besimtar. Allahu ju shpjegon shpalljet se Allahu është i urtë, i gjithdijshëm. Ata që duan të përhapen shpifjet e turpshme ose imoraliteti ndër besimtarët, i pret një dënim i dhëmshëm në këtë botë dhe në tjetrën. Allahu i di të gjitha, e ju nuk i dini. Sikur të mos ishin mirësia dhe mëshira e Allahut ndaj jush, si dhe fakti se ai është i butë e mëshirues, dënimi i tij do të shpejtonte. O besimtar, mos ndiqni gjurmët e djallit. Kush ndjek gjurmët e djallit, do të nxitet nga ai të bëj vepra të këqija e të shëmtuara. Sikur të mos ishte mirësia e Allahut ndaj jush dhe mëshira e tij, askush nga ju nuk do të ishte pastruar kurrë prej gjunaheve. Allahu
pastron atë që dëshiron vetë. Allahu i dëgjon të gjitha dhe i di të gjitha. Njerëzit e ndershëm dhe të pasur ndër ju të mos betohen se nuk do t'u japin të afërmve, të varfërve dhe të mërguarve në rrugën e Allahut. Le t'i falin ata dhe të mos u amarrin për keq. Vallë, a nuk doni ju që t'ju fal Allahu? Allahu është falës e mëshirë plot. Vërtet, ata që përgojojnë gratë ndershme, zemër dëlira e besimtare, janë të mallkuar në këtë botë dhe në tjetrën, për ata ka dënim të madh. Atë ditë që do të dëshmojnë kundër tyre gjuhët, duart dhe këmbët e tyre për çfarë kanë bërë, Allahu do t'ju shpagojë dënimin e merituar dhe ata do ta marrin vesh se Allahu është e vërteta e qartë. Gratë e pandershme janë për burrat e pandershëm, dhe burrat e pandershëm janë për gratë e pandershme. Gratë e ndershme janë për burrat e ndershëm, dhe burrat e ndershëm janë për gratë e ndershme. Ata janë të pastër nga shpifjet që thuhen kundër tyre dhe do të falen e do të kenë një shpërblim bujar në xhenet. O besimtar, mos hyni në shtëpitë e huaja pa marrë leje e pa i përshëndetur banuesit e tyre. Kjo është më e mira për ju. Ndoshta do t'ja vini veshin. Nëse atje nuk gjeni askënd, mos hyni derisa t'ju lejohet, e në qoftë se ju thuhet, kthehuni, atëherë, kthehuni. Kjo është më e mirë për ju. Allahu e di se çfarë bëni ju. Nuk është gjunah për ju nëse hyni në godinat e pabanuara, të cilat ju shërben për diçka. Allahu e di ç'tregoni ju haptazi e çfarë fshihni. Thua ju besimtarve që të ulin shikimet e tyre nga e ndaluara dhe ta ruajnë nderin e tyre nga marrëdhëniet e jashtëligjshme. Kjo është më e mirë për ta. Me të vërtetë, Allahu është i dijshëm për atë që bëjnë ata. Thua ju besimtareve që të ulin shikimet e tyre nga e ndaluara, ta ruajnë nderin e tyre nga marrëdhëniet e jashtëligjshme dhe të mos i shfaqin stolit e tyre, përveç atyre që janë të dukshme. Le t'i mbulojnë krahërorët me mbulesat e tyre të kokës dhe të mos u shfaqin stolit e tyre, përveç se bashkëshortëve të tyre, ose baballarëve të tyre, ose vjehërve të tyre, ose bijve të tyre, ose djemve të bashkëshortëve të tyre, ose vëllezërve apo djemve të vëllezërve të tyre, ose djemve të motrave a grave të tyre, ose atyre që i kanë nënzotërim si sklave, ose shërbëtorve që nuk kanë epsh ndaj femrave, apo fëmijëve që nuk i dinë ngacmimet e femrave. Edhe të mos i rrahin këmbët për tokë, në mënyrë që të mos duken stolit e tyre të fshehta. Të gjithë ju, o besimtar, kthehuni tek Allahu të penduar që të arrini shpëtimin. I martoni të pamartuarit dhe të pamartuarat ndër ju, si edhe sklevërit dhe sklavet tuaja që janë besimtar të ndershëm. Nëse janë të varfër, Allahu do t'i begatoj ata me dhuntin e tij. Allahu është i gjerë në mirësi dhe i gjithdijshëm. Ata që nuk kanë mundësi për martesë, le të përmbajnë veten, derisa Allahu t'i begatoj me dhuntin e tij. Ata sklevër që gjenden në pushtetin tuaj e që kërkojnë të lirohen me shpërblim dhe ju kërkojnë atë lirimin, u ajepni. E nëse e dini që janë të mirë, jepuni diçka nga pasuria juaj, të cilën ju ka dhuruar Allahu. Mos i detyroni sklavet tuaja të bëjnë kurvëri, që të arrini ju dobi të përkohshme të kësaj bote, nëse ato dëshirojnë jetë të ndershme. Nëse ndokush i detyron ato, Allahu do të jetë falës dhe mëshirë plot për to. Ne ju kemi dhënë juve shpallje të qarta,
shembuj nga jeta e atyre që kanë kaluar para jush dhe këshilla për ata që i frikësohen Allahut. Allahu është drita e qiejve dhe e tokës. Drita e tij shëmbëllen me atë të një kamareje në të cilën ndodhet një lambë. Lamba është në një kristal, kurse kristali është si një yll i shndritshëm. Ajo, lamba, ndizet nga druri i bekuar i ullirit, as lindor as perëndimor, ndërsa vaji i saj shkëlqen edhe pa e prekur zjarri. Dritë si për dritës. Allahu udhëzon drejt dritës së tij këtë dojë dhe paraqet shembujt për njerëzit. Allahu është i dijshëm për çdo gjë. Në xhamit që Allahu ka urdhëruar të ngrihen e të përmendet aty emri i tij, atë e lavdërojnë në mëngjes dhe mbrëmje njerëz të cilët shitblerja nuk i pengon për të përmendur Allahun dhe të cilët falin namazin dhe japin zeqatin dhe të cilët kanë frikë nga dita e kiametit, kur zemrat dhe shikimet do të jenë të shqetësuara. Këta shpresojnë që Allahu t'i shpërblej sipas veprave më të mira që kanë bërë e t'u ashtoj dhuntin e tij. Allahu i jep kujt doj pa llogari. Sa për ata që nuk besojnë, veprat e tyre janë si mirazhi në shkretëtir, e të cilin i etshmi e kujton për ujë, por kur arrin tek ai vend, nuk gjen asgjë. Aty do të has në dënimin e Allahut, i cili ja paguan llogarinë e tij të plot, se Allahu është i shpejt në llogari. Ose janë si errësirat në detin e thellë, të cilat mbulohen nga dallgët që ngrihen njëra mbi tjetrën, duke pasur sipër tyre ret. Shtresa errësire njëra mbi tjetrën, aq sa kur e nxjerr dorën e vet, njeriu pothuajse nuk e sheh fare atë. Ai, të cilit Allahu nuk i jep dritë, nuk do të gjej më dritë. A nuk e vëren ti se Allahun e lavdëron çdo krijesë që ndodhet në qiej dhe në tokë, madje edhe shpezët krah hapur. Çdo kush e di se si t'i falet e ta lavdëroj. Allahu e di mirë çfarë bëjnë ata. Vetëm Allahut i përket sundimi i qiejve dhe i tokës, dhe tek ai kthehet çdo gjë. A nuk e vëren ti se Allahu i shtyn ret ngadalë, e pastaj i bashkon e i grumbullon njëra mbi tjetrën, derisa të shohësh shiun se si del prej tyre dhe bie nga qielli? Ai prej ereve të mëdha si mali lëshon breshërin e me të godet këtë doj, kurse e shmang prej kujt doj. Shkëlqimi i vetëtimës së tij gati ti merr syt. Allahu ndëron ditën dhe natën. Me të vërtet në këto dukuri natyrore ka mësime për ata që kanë mend. Allahu ka krijuar çdo lloj kafshe prej ujit. Disa nga ato ecin me barkun e tyre. Një pjesë ecin me 2 këmbë e disa prej tyre me 4 këmbë. Allahu krijon çfarë të dojë. Me të vërtet, Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Tashmë ne kemi zbritur shpallje të qarta. Allahu udhëzon këtë dojë në rrugën e drejtë. Ata hipokritët thonë: ne besojmë në Allahun dhe në të dërguarin dhe u bindemi atyre. Pastaj disa prej tyre shmangen, sepse nuk janë besimtar, as pak. Dhe kur thirren tek Allahu, libri i tij dhe i dërguari i tij, që ai të gjykojë midis tyre, një grup nga ata kthejnë kurrizin. Por nëse e drejta është në anën e tyre, ata vinë për urshëm. A mos kanë sëmundje në zemrat e tyre, apo dyshojnë? Apo kanë frikë se mos Allahu dhe i dërguari i tij do t'u bëjnë pa drejtësi? Jo, por pikërisht ata janë të padrejtët. Ndërsa përgjigjja e vetme e besimtarve kur thirren tek Allahu dhe i dërguari i tij
që ai të gjykojë midis tyre është: dëgjojmë dhe bindemi. Pikërisht këta janë të shpëtuarit. Ata që i binden Allahut dhe të dërguarit të tij, që kanë frikë nga Allahu e i përkushtohen atij, do të jenë të fituarit e vërtet. Ata, hipokritët, betohen për Allahun me deklarata solemne se po ti urdhërosh ata, o Muhammed, që të shkojnë në luftë, ata me siguri do të shkojnë. Thuaj, mos u betoni, ju kërkohet bindja e jo betimi. Vërtet Allahu e di me hollësi gjithçka që ju bëni. Thuaj, bindjuni Allahut dhe bindjuni të dërguarit. Nëse shmangeni, ta dini se ai është përgjegjës për detyrën e tij, ndërsa ju për atë që jeni ngarkuar. E nëse i bindeni atij, do të jeni në rrugën e drejtë, kurse i dërguari është i detyruar vetëm që të përcjellë qartë mesazhin hyjnor. Allahu u ka premtuar atyre prej jush që besojnë dhe që bëjnë vepra të mira, se do t'i bëjë më këmbës në tokë, ashtu si i ka bërë ata para tyre, dhe që do t'u forcoj fenë e tyre, me të cilën ai është i kënaqur, dhe që frikën do t'u shndroj në siguri. Le të më adhurojnë mua, e të mos më shoqërojnë asgjë në adhurim. Sa për ata që pas kësaj mohojnë besimin, pikërisht ata janë të mbrapshtët. Falni namazin, jepni zeqatin dhe bindjuni të dërguarit për të fituar mëshirën e Allahut. Kurse si mos mendoni se mohuesit do të shpëtojnë në tokë. Streha e tyre është zjarri. Sa strehe shëmtuar që është ai. O besimtar, sklevrit dhe fëmijët tuaj që s'kan arritur pubertetin, le t'ju kërkojnë leje për të hyrë në 3 kohë: para namazit të mëngjezit, kur i zhvishni rrobat në mesditë, dhe pas namazit të yatsis. Këto janë 3 kohë kur hiqni rrobat. Nuk ka gjunah as për ju e as për ata që pas këtyre rasteve të vizitoni njëri tjetrin pa kërkuar leje për të hyrë. Kështu ju a shpjegon Allahu shpalljet juve. Allahu është i urtë dhe i gjithdijshëm. Kur fëmijët tuaj të arrijnë moshën e pubertetit, le të kërkojnë leje, ashtu siç kanë kërkuar leje ata para këtyre. Kështu ju a shpjegon Allahu juve shpalljet e tij. Allahu është i urtë dhe i gjithdijshëm. Gratë e vjetra që nuk shpresojnë më të martohen, nuk është gjëna ta heqin mbulesën e jashtme, por jo duke i treguar stolitë e tyre. E nëse përmbahen, është edhe më mirë për ato. Allahu i dëgjon dhe i di të gjitha. Nuk është gjuna për të verbrin, as për të çalin, as për të sëmurin, dhe as për ju që të hani në shtëpinë tuaj, ose në shtëpitë e baballarëve tuaj, ose në shtëpitë e nënave tuaja, ose në shtëpitë e vëllezërve tuaj, ose në shtëpitë e motrave tuaja, ose në shtëpitë e xhaxhallarëve tuaj, ose në shtëpitë e hallave tuaja, ose në shtëpitë e dajave tuaj, ose në shtëpitë e tezeve tuaja, ose tek ata qelsat e të cilve u janë lënë juve, ose te miqt. Nuk është gjunah për ju që të hani bashkërisht apo veçmas. Kur të hyni në shtëpi, të përshëndetni njëri tjetrin me përshëndetje të mirë e të bukur nga Allahu. Kështu ju a shpjegon Allahu juve shpalljet që të kuptoni. Besimtar të vërtet janë vetëm ata që besojnë Allahun dhe të dërguarin e tij, dhe të cilët kur gjenden me atë të dërguarin në një punë të përbashkët, nuk largohen para se të kërkojnë leje prej tij. Me të vërtet, ata që kërkojnë leje prej teje, padyshim besojnë në Allahun dhe të dërguarin e tij.
Kur të kërkojnë leje prej teje për ndonjë punë të tyre, jepi leje kujt duash dhe kërko për ata falje nga Allahu. Me të vërtet, Allahu është falës e mëshirë plot. Mos ja drejtoni thirrjen të dërguarit njësoj si thirrjen që ja bëni njëri tjetrit. Allahu me siguri i di ata që shkëputen prej jush tinëzisht. Le të friksohen ata që kundërshtojnë urdhërin e tij, që të mos i arrijë ndonjë sprovë, ose që të mos i godas një dënim i dhëmshëm. Pa dyshim, Allahut i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë. Ai e di se çfarë bëni, dhe ditën kur ata do të kthehen tek ai, do t'i njoftojë për veprat që kanë bërë. Allahu është i dijshëm për çdo gjë.